Ne jemi në Ati të Birit edhe Shpirtit të Shenjtë. Me gëzim kremtojmë sot o besnik dhe me lavdi. Ditën e Shpirtit të Shenjtë, ditë e rushajës është kjo, që na mbroj çdo shpresë e çdo zotim të perëndishëm. Se zbriti me robesh gushëllimtarin mbi dhe, si gjuhë flakë e zjarë, zbriti mbi kokën e kujto, dhe apostolët i bëri dishepujt të Perëndisë, erdhi drita gushëllimtari edhe ndriti gjithë botën. Vëllezër dhe motra në Krishtin, kremtojmë sot festën e madhe të Pentikostis, zbritjen e Shpirtit të Shenjtë tek nxënësit, apostujt dhe në kishën tonë të Shenjtë, cila sot feston ditën e saj të lindjes dhe themelimin në jetë të jetëve. Gjithashtu, kujtojmë plotësimin e premtimeve që Zoti ynë Jesu Krishti u dha nxënësve të tij në ditën e ngjitjes me lavdi në qiell, të cilën e kremtuam një ditë pas mbylljes së Pashkës dhe 10 ditë para festës që kremtojmë sot, pra Pentikostin, ose rushajat e njohur në traditën tonë krishtare. Sot, në Pentikosti, themelohet shpresa për gjithë secilin prej nesh, shpresë dhe dashuria e një kishe të Shenjtë, katolike dhe apostolike, shpresa e kishës së Krishtit. Shën Porfir, Kapskolaviti, na thotë se, në Pentikosti, hiri i Perëndis nuk u dha vetëm për apostujt, po për të gjithë botën, për të gjithë ata që ndodheshin aty në atë ngjarje. Dhe se kjo ngjarje ngacmoi jo vetëm besimtarët, por ngacmoi edhe jo besimtarët. Gjithashtu, leximi i apostullit sot na thotë se, kur erdhi dita e Pentikostis, ishim mbledhur me një zemër, në të njëjtin vend, sikur se jemi mbledhur edhe neve sot. Dhe papritur, u bë një oshëtim nga qielli si një erë që fryn me fuqi, dhe i mbushti të gjithë ku ishin duke ndenjur. Edhe u dukën mbi ta gjuhëra apo si prej zjarri që ndaheshin, edhe ndenjën mbi gjithë secilin prej tyre. Edhe u mbushën të gjitha me frymën e Shenjtë, e zunë të flisnin me gjuhë të tjera, si kundër fryma u jepte atyre që të flisnin. Kurse etërit e Shenjtë të kishës janë shumë të kujdesshëm në shpjegimin e Pentikostis. Ata na thonë se, në mënyrë mistike Shpirti i Shenjtë i bëri ata që të kuptojnë fjalët në gjuhën e tyre. Këto mrekulli ndodhin prej energjive të Shpirtit të Shenjtë, mistikërisht dhe në mënyrë të pashpjegueshme. Pra, kur flasim për Shpirtin e Shenjtë, nuk duhet të mendojmë në mënyrë lëndore, materiale, por në mënyrë shpirtërore. Pra, ajo që na tregohet është fuqi, një fuqi shpirtërore, dritë shpirtërore dhe nxehtësi shpirtërore, që do të thotë vullnet i fortë, mendje e ndriçuar dhe nxehtësi dashurie për Perëndinë. Me këto dhurata shpirtërore i mbushi Shpirti i Shenjtë nxënësit e Krishtit në Pentikosti, në mënyrë që ta përhapin në të gjithë botën, sepse nuk jeni ju ata që flisnin, por fryma e Atit tuaj që flet ndër ju. Pra, kjo ngjarje e madhe historike e kishës tonë, kjo fest despotike e Pentikostis, na dhuron në besimtarve rilindjen, fuqin dhe hirin që të ecim në rrugën e virtyteve dhe të shenjtërimit, dhe jo të qëndrojmë në qorsokaket e erta të së keqes dhe të mëkatit. Kur ne qëndrojmë larg Shpirtit të Shenjtë, larg kishës dhe mistereve të saj, nuk mund të përparojmë në virtyte, sepse virtytet nuk mund të rriten pa ujin e burimit të Zotit tonë Jesu Krisht. Kur nuk jetojmë me Shpirtin e Shenjtë dhe nuk ndriçojmë prej tij, Shpirti ton i mungon kjo fuqi. Atëherë shpirtrat tanë largohen nga çdo e mirë dhe e bukur. Njeriu pa Shpirtin e Shenjtë gjan në një botë pa diell dhe me trupin pa shpirt. Atje ku nuk është Shpirti i Shenjtë, atje ekziston fryma e mëkatit, atje ekziston fryma e të ligut. Një njeri sot mund të ketë shumë, mund të di shumë, mund të nderohet shumë, mund të jetë shumë i pasur dhe kjo nuk është e keqe në vetvete. Por pa Shpirtin e Shenjtë brenda ti, nuk do të ketë ndjenjën e mirësjelljes, të dashurisë dhe të respektit të vërtet. Pra, nuk do të ketë të gjitha këto virtyte që karakterizojnë një njeri të vërtet, atë njeri që ne predikojmë, njeriun e Perëndis. Njeriu sot ka nevojë për hirin dhe bekimin e Shpirtit të Shenjtë, sepse sot më shumë se kur ai rend drejt gjërave materiale dhe harron ato qiellore, të vërtetën dhe shpëtimin, sepse mendon se këtu në tokë do të jetojmë përjetësisht. Sot
më shumë se kur. Njeriu i munduar ka shumë kërkon dhe ka etje, jo për ujin e burimit të vërtet, e cila është kisha e shenjtë e Zotit Isu Krisht, por për kurthet e botës, na thot profeti Jeremia. Në këto kurthe me mikrobe vrastare, plot me mëkate, njeriu nuk gjen gëzimin, por përjeton hidhërimin. Nuk gjen paqen e shpirtit, por luftën, gënjeshtrën, katastrofën, rënuese të shpirtit. Dhe të gjitha këto ndodhin sepse ne largohemi nga Perëndia, Ati, Biri edhe Shpirti i Shenjtë. Për të mos u gjendur në këto kurthe, le të ndryshojmë mënyrën e jetesës. Tani që kemi kohë, akoma për shpëtim. Kohë për pendim dhe kohë për rrëfim. Shpirti i Shenjtë është fuqi që vjen prej së larti për të forcuar dëshirën tonë që të ecim drejt të mirës dhe virtytit. Por njëkohësisht shëron shpirtrat tan nga çdo papastërti. Ku Shpirti i Shenjtë qeveris qenien tonë, e gjithë bota jonë e brëndshme bëhet shpirtërore. Kjo është krijesa e re që kisha jonë e predikon vazhdimisht dhe e palodhur. Dhe kur kjo ndodh, të jemi të sigurt që brenda nesh ka ndodhur një pentikosti, ashtu sikurse edhe sot, pentikosti e shpirtit, pentikosti e botës së brëndshme të njerëzit. Dhe kështu krijohet tek ne një botë e bukur, plot dritë e shenjtë, plot etje në shpirt, i cili shenjtëron trupin, qenien tonë, dhe atëherë ne bëhemi me të vërtetë të shenjtë dhe me të vërtetë perëndimbajtës brenda nesh. Kjo e kremte e madhe e pentikostis soli zjarr prej qiellit, zjarr që shkrumbon të keqen. Soli dritë që ndriçon errësirën, mëkatin dhe mbush botën me hirin e të rëshenjtë. Kjo e kremte është një e kremte drite, të cilën mund ta marrim nëpërmjet Shpirtit të Shenjtë. Drit Ati, drit Fjala, drit dhe Shpirti i Shenjtë që prej trinisë së Shenjtë e gjithë bota ndriçohet. Shkëlqen sot kisha jon brenda pentikostis, në pentikosti, nën dritën e pentikostis, e cila na drejton drejt njohjes së vërtet të Perëndisë. Pikërisht në Ungjillin e sotëm Isu Krishti na thot: Un jam drita e botës. Ai që më ndjek pas nuk do të eci në errësirë, por do të ketë dritë të përjetshme. Këto rreze drite që burojnë prej Perëndisë do ndriçojnë errësirën. Krishti dhe Ungjilli i Tij, kisha e Tij dhe misteret e Tij na ndihmojnë në mënyrë rezultative në problemet e mëdha të jetës dhe të ekzistencës së tashme dhe të ardhmes. E vetmja gjë që na mbetet është të duham të ndriçohemi nga drita e Krishtit, të hapim dy fish dritaret e shpirtit ton që ai ta ndriçoj atë, të drejtojmë hapat tona në rrugët që ai na drejton, ta pranojmë përulësisht zgjedhjet që ai na jep, të jetojmë me përpikmëri besimin ton, të shtojmë çdo dritë dhe më shumë virtytin e dashurisë, të jetojmë në kishën ton si pjesëtar të ndërgjeshëm të saj. Nga jeta jon do të largohet mëkati dhe virtyti do të jetë mbulesa jon. Kështu hiri do të vijë dhe shpëtimi do të jetë premtues. Do të jetojmë brenda në dritën e Pentikostis, do të jetojmë dhe shijojmë energjitë e Shpirtit të Shenjtë. Do t'i afrohemi dritës së Trinisë së Shenjtë dhe do të jemi bi drite. Me ato që ndodhen në të kremten e Pentikostis, nxënësit e Krishtit kuptuan plotësisht porositë e Tij për botën. Dhe për këtë ata ndaluan së fshehuri dhe filluan të predikojnë ngjalljen e Tij. Dhuntin shpirtërore, të cilat mbushën zemrat e apostujve në besim, por dhe në dashuri. Nxënësit e Isu Krishtit në dritën e Pentikostis morën për të parë Shpirtin e Shenjtë kur takuan mësuesin e tyre të ngjallë. Merrni frymën e Shenjtë. Kështu plotësohet dhe një premtimi i Isu Krishtit ndaj apostujve, dhe do të flasin gjuhëra të reja. Shpirti i Shenjtë është ai i cili u jep apostujve aftësinë që të flasin gjuhë të huaja që nuk i flasin dhe nuk i flisnin dot më parë. Sigurisht, Shpirti i Shenjtë ishte gjithmonë prezent bashkë me Atin dhe me Birin. Shpirti i Shenjtë ishte prezent në krijimin e botës dhe të gjitha ngjarjet e ekonomisë hyjnore. Mishërimi i Birit dhe fjalës së Perëndisë u bë me sinergjinë e Shpirtit të Shenjtë. Që nga dita e Pentikostis
Dhe deri tani, prezenca e Shpirtit të Shenjtë në kishë është e vazhdueshme, është dhe e pambarim. Kisha është trupi i Krishtit dhe Krishti koka e këtij trupi, sikur se Shpirti i Shenjtë është ai që jep jetë, fuqizon dhe udhëheq këtë trup. Prezenca e Shpirtit të Shenjtë vërtetohet në shumë mënyra. Me larmi dhuntish, por është i njëjti Shpirti i Shenjtë. Me larmi shërbimesh, por është i njëjti Zot. Me larmi veprueshmërisht, por është i njëjti Perëndi i cili vepron në të gjitha gjërat dhe në të gjithë. Frytet e Shpirtit të Shenjtë janë dashuria, gëzimi, paqja, zemërgjërsia, mirëdashja, mirësia, besimi, zemërbutësia dhe vetë përmbajtje. Çdo e mirë dhe dhurat që jepet për njerëzit është fryti i Shpirtit të Shenjtë. Shpirti i Shenjtë ndriçoi apostujt në veprën e lëçitjes së Ungjillit. Ai forcoi martirët, orientoi etërit në shpjegimin e shkrimit të Shenjtë, ndriçoi oshënarët dhe asketët. Vëllezër dhe motra më Krishtin, çdo gjë që bëhet në kishë bëhet me anë të hirit të Shpirtit të Shenjtë. Shpirti i Shenjtë që buron prej atit dhe ofrohet në botë nga biri është shpirti dhe jeta e kishës, burimi i shenjtërimit, prezenca e Perëndis brenda në kishë dhe në të gjithë botën. Dhe le ta mbyllim predikimin me hirin e Pentekostis, e cila është lutja drejtuar Shpirtit të Shenjtë, dhe me këtë lutje fillon çdo shërbes e shenjtë e kishës. O mbret qiellor, ngushëllimtar, Shpirti së vërtetës, që ndodhesh kudo dhe i mbush të gjitha, thesari të mirave dhe dhurues jeta, eja dhe qëndron ndër ne dhe spastrona nga çdo njollë dhe shpëto, o i mirë, shpirtra tanë. Me Perëndin triadik. Amin.